kemi në studio të nderuar shikues të radhë në rubrikën Opinion. Ne do të kemi bisedë të drejtë për drejtë Skype me Fatos Lubonjën. Zotë Lubonja, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje juve. Diskutojmë pak së pari në lidhje me raport OSBE-s Odirit që është bërë publik sot për zgjedhjet e prillit këtu në Shqipëri. Komentet kanë qenë nga të dy krahët e politikës. Lideri i opozitës zoti Basha ka dalë vetë në një konferencë për shtyp në lidhje me këtë raport, duke cilësuar si provë të asaj që Partia Demokratike ka thënë gjatë gjithkohës. Nga ana tjetër, zoti Plumbi nga ana e Partisë Socialiste tha se ky raport vërteton se këto ishin zgjedhje shumë të mira. Ajo që kemi parë gjithmonë që raportet lexohen në mënyra krejtësisht ndryshme nga palët. Si e shikoni ju këtë situatë? Siç e tham dhe ju që e përshkruat si një film të parë tashmë tash nuk e di se sa vjet, po që kur ka filluar të ketë zgjedhje të manipuluara në Shqipëri, të vjedhura, të grabitura e tjera e tjera. Gjithmonë kemi kësi lloj raportesh, esenca e cilëve është që keni bërë hapa para, por duhet të rregulloni prapë, po nuk e kthejmë dot mbrapa sepse ju kështu jeni, prapë kështu do ndodh. Domethënë është një qëndrim i njohur, por sigurisht mund të bësh edhe disa komente shtesë ndaj kësaj. Njëri koment është se qartazi në këtë rast OSBE-ja nuk është një organizëm në i farë kuptimi aq me pesh sa edhe të vendosë realisht politika, ndryshime, gjëra. Jo vetëm se sigurisht është një organ i jashtëm, s'ka fuqi kushtetuese në Shqipëri, por edhe përsa i përket asaj që mund quhet influenca e ndërkombëtarëve në Shqipëri, që nga një herë kur ata kanë dhënë se opinionet të forta kanë ndikuar për ndryshim, nuk është e lidhur me shumë ose bëhen, por si që dim, ambasada amerikane, BE-ja, ambasadorët e vendeve të mëdha, të cilët paradoksalisht as nuk pritën që ta japin këtë OSBE Odiri pra këtë raportin për të dhënë një gjykim, por e njohën rezultatet e zgjedhjeve. Tani ç'vlerë ka kjo gjëja për korrigjim në të ardhmen si gjithmonë? Fakti është që ne nuk korrigjohemi, ne thellohemi shpeshherë, ose me ndonjë kthim të vogël mbrapa, po ecim gjithmonë në rrugën tonë, nuk pyesim. Sigurisht këtu standardet janë krejtësisht të dyfishta të atyre që japin këto raporte, siç e kam shkruar edhe më herët në një shkrim. Në Austri, ku ka dhe qendrën në OSBE-ja në Vjenë, vetëm për dy qendra votimi që nuk patën dy shregullësi të vogla, njëra ishtë që mbyllën më herët se sa që duhej koha, pak a shumë një gjë e tillë, edhe njëherë në një vend pse s'kishte njerëz më, edhe në një vend tjetër e mbyllën para kohe, u ankuan dhe gjykata kushtetuese i ktheu zgjedhjet në të gjithë vendin. Imagjinoni tani se çfarë standardi kanë kur flasin për ne. Sigurisht kjo bëhet ne mendojmë po. Dhe gjithmonë kjo luhet pastaj ajo loja e ambiguitetit që këta thonë na dhanë të drejtë ne, ata thonë na dhanë të drejtë ne, pas sa kohësh shuhet kjo histori, pushteti vazhdon, korrigjim nuk ka, unë nuk di pse duhen këto, në qofë se s'ka korrigjim, sepse në qofë se vazhdon, tash minimumi 20 vjetë, a 25 vjetë kështu, diçka dhe këta që vinë, këta të OSBE-s, duhet vinë edhe ta theksojnë, ta thonë më qartazi dhe më prerazi, mendoj unë. Me gjitha të tukeja, forcat politike, si gjithmonë, e ledzojnë ndryshe raportin e OSBE-s, sigurisht, sigur se e thate dhe ju, raportin e OSBE-s nuk është se ka edhe aqë pesh, por a duhet ketë një hetim për zgjedhjet e 25 prillit? Por padyshim që duhet ketë hetim, edhe duke parë raportin e OSBE-s, që si që thashë, është aji që është, ashtu si që është, përsëri aty linë nevoje e timi, pile dhe e thonë, përshemu patronajistët dalin qartasi si shkelje e ligjit. Tani,
Problemi është kush do ta hetoj, cili spak do ta hetoj, apo jo, se ky është problemi tek ne. Po. Ashtu sikurse blerja e votës, ata thon duhet hetuar, po kush do ta hetoj? Dhe këtu përsëri mbetemi tek ajo që përderisa s'ka institucionet pavarur që të hetojnë, këta do vazhdojnë kështu. Kështu që ku ta kapësh atë vjegën për të thënë që këtu duhet filluar? A duhet thonë ata të ndalohet kjo praktikë të përsëritet në njerëz gjedhje, ku përsëritet do të ndodhë e njëta histori? Apo të thonë, dikush, këta duhet hetojnë, po si ta urdhërosh ti ato që të hetojnë? A i spakut nuk merë urdhra nga OSB-e. A i s'duhet marë urdhra nga kërkush, por në fakt, urdhra ti merë nga i që ka pushtetin që është me i fuqishëm, dhjet e fund. Dhe ne i kemi provat, si që kanë bëjtur dosjet e më hershme, nuk është hapur dosja i patronazhiste në herë, di unë që tjetë hapur, di një unë, nuk di, ose më të ketë në një akus, po nuk di të kena hapur dosja, ata shpet e shpet, si të kuan të fresin antipushatin edhe aman shullakun, se kush ju ala juve. U të reguan shumë gatshëm për të zbuluar se kush kishtë stëpunuar pësën. Këtu është problemi i besimit që kemi të këta institucionet dhe sa arti janë të institucionet. Do më duhet hetuar, po duhet hetuar, si duhet hetuar. Apo duhet bërë presion aq i fort sa detyrojnë në ta të hetojnë. Po si është presion aq i fort me protesta? Kush do i bëjë opozita? Oja, bëndot opozita, ka që se herë sa ka bërë, bëndot përsëri qëllemi në një. Në një situatë të dëshpëruar, të thojë unë. Ka zërat tashmë brenda Partisë Demokratike, profesor Margu, profesor Gjekmarka, cilët po, edhe të tjerë, cilët po thonë që opozita duhet të rishoh të çështjen e mbështetjes ndërkombëtare, pra mënyrën se si ta fitoj një mbështetje ndërkombëtare, është një gjë, ne kemi diskutuar shumë herë këtë çështje të faktorit ndërkombëtar që anon, nga njëra anë, opozita asë njerës të ka pranuar këtë, gjithmonë është thënë që në puna për krajnë, Partitë Populore, ende ka artikuj që thonë që po negociojnë demokristianët Gjermanë për një qeverisje të përbashkët. Po, në fakt, si është kjo dhe qëfar mund bëjë opozita për këta? Mund bëjë gjë opozita për këta? Apo jo? Së pari. Po, lexova një shkrim të Agronit, Gjekmarka, që kishte vënduke këtë me idejnë që pra duhet ndryshoj të qka edhe opozita që të fitoj më shumë mbështetjen nga ndërkombëtarët dhe duhet analizoj se pse kemi humbur mbështetjen nga ndërkombëtarët. Është për të parë, por është një kosisht për të vërnë duke edhe një gjë më sparë, që ndërkombëtarët gjithmonë, si që kemi ndjeku, kanë qënë me pushtetin, kanë qënë me stabilokracinë. Nuk është se ata duhet i marim si parametri të drejtë. Po, jo, të bëj vetëm një ndërhyre të shkurtër. Ju kujtohet Macedonia ju në 2014 e tutje, kur opozita nuk njohë zgjedhjet, sa ne nuk i njohëm zgjedhjet, sa pa të mbaruan, kërkoj zgjedhjet treja, pa Gruevskin, kryeministër, njësoj si opozita jo në këtu më vonë, pastaj Gruevski dha Doreqen, opozita tha jo nuk i duham zgjedhjet në prilë, se si mi gati duham qërshori, apo nuk i duham asë në qërshori, duham në tetor. Atër, ndërkombëtarët pati një qëndrim ndryshe, nuk i than Zaevit që çfarë je duke bërë, kjo është e papranueshme. Pse ndryshon dhe ky, pra ka diçka këtu? Po, ka diçka për të marrë analizë, patyshim. Juve, si kundër përgjigje, unë mund të thoja juve që opozita në Serbi nuk hyri, për ndërkombëtarët nuk vepruan fare kundra Vučićit, për shembull. Po. Ka dhe kështu, ashtu si kurse ka dhe në Shqipëri. Ka qërë i njëjti skenar në gjithë Balkanin përëndimor, diku qëndrimi ishte me opozitën, diku ishte kunder opozitës, ose mos kunder... Shqipëri dhe unë atë analizën tine, kuptova shumë mirë kunder argumentin tuaj. Argument, sepse është pak e komplikuar kjo, nuk është aqë thjeshtë. Këtu hynë disa faktor tjerë për mendimin tim, që i bëjnë ndërkombëtarët të ndjeshëm ndaj disa autokratëve dhe të pandjeshëm ndaj disa autokratëve tjerë, që nuk lidhen me atë se sa autokratë janë ata brenda vendit, por lidhen me interesat geopolitike nga njerëz dhe ideologjike të këtyre ndërkombëtarëve. Ju kujtoj që Gruevski ishte shumë afër Rusisë, ishte shumë nacionalist, apo jo, dhe kishte ca politika që nuk i pëlqenin përgjithsisht atyre
që mund të quhen sot kasta neoliberale në botë, apo jo, më shumë e lidhur me partinë, nëse shkojnë në Amerikë, me PD-në amerikane, Partinë Demokratike Amerikane, dhe në përgjithësisht me neoliberalet në kuptimin e ideologjisë, që i bënd ata shumë më të ndjeshëm. Sepse ata, dhe këtu duhet bërë analiza për Shqipëri, dhe këtë Gjek Markaj duhet analizoj, kanë krijuar lidhjet e tyre me një pjesë elitare të këtij vendi, që janë historik, janë të vjetra, dhe këtu duhet parë se pse PD-ja, se përmendet shumë Sorosi për shembull, apo jo, edhe Sorosi ka pjesë këtu, padyshim. Në kuptimin se ka krijuar një elitë, e cila është një elitë neoliberale globaliste, e cila elitë në disa vende është ndeshur me partitë djatha, konservatore, nacionaliste, Gruevski në Maqedoni, Orbani në Ungari, Kaczynski në Poloni, apo jo, dhe ka një reagim ndaj autoritarizmit që ta ushtrojnë në atë vend, për arsye që lidhen dhe me gjeopolitikën, por edhe me këtë qëndrim ideologjik, pra që janë, që ata janë kundra kësaj ideologjie, ndërkohë që kur bëhet fjalë për autoritarizëm të natyrës oligarkike, pra jo të natyrës që nuk shkon ndesh me neoliberizmin, me ideologjinë e tyre të pushtetit, edhe me disa gjëra pozitive si janë drejtat e njeriut që shpesher këta në përkëmbin e kam fjallën për ato drejta që për shembull gejen, lesbën, feminizmi, një lloj qëndrimi kozmopolit dhe jo nacionalist që urren të tjerë. Gjitha kur vjen kjo punë, ata bëhen shumë të ndjeshëm. Në këtë aspekt, këta autokratët tanë ushtrojnë një pushtet autokratik në përmjet ekonomis, oligarkis, nërsa përsa i përket kësa ideologjia, kjo shkon edhe me ideologjin e atyre, se dhe ata janë shumë për ekonomin liberale në atë kuptim, dhe kjo justifikohet. Krimi organizuar të këne është ekonomi liberale. Do më dhe në një farë kuptimi atje është liberale, është individi ndërmarja e ti, të këne është krim, është krim, po nuk ka shumë rëndësi, ka më shumë rëndësi kur shkelen disa pjesë ideologike. Unë shumë mendoj që kjo ka bërë që një elitë e caktuar e së majtës në Maqedoni, e lidhur me këtë elitë dominante në SBA edhe në Europë, kërkoj të heqë dhe luftoj për të heqër Gruevskin, sigurisht kishte bërë dhe aji disa gjëra trashje, po nuk besoj se kur se si më shumë se Gjukanovici aji... Po, është edhe çështje, se pak më parë ju përmendët edhe gjeopolitika, këto janë çështje sensitive në fakt edhe... Po, edhe gjeopolitika hynë, pra edhe Rusia... Pra, është sulmi për çështje Rusie, apo për çështje shiesh... Janë të dyja... Në lirive të individit. Se përshemull, në qovë se sulmojët Kaczynski në Poloni, nuk sulmojët se është pro-Rusë. Sulmojt për shkelje drejtet njeriut edhe për ideologjinë e ti kundra emigracionin me kesh vlerat fetare, ka bërë ca ligje edhe për abortin të një ligje, gjitha këto, kupton? Dhe në përgjithsi, pra, këta janë populisë, janë drejtuar pjesë së varfër të popullsisë dhe kanë manipuluar pjesë në varfër të popullsisë, Kaczynski dhe Orbani për shemu, duke thënë do ju japim dignitet kundër këtyre oligarkëve neoliberal që kanë sunduar gjertani dhe kanë shumicën e popullësis, ashtu si kurse dhe Erdogan në Turqi ka pasur, dhe kur ka në pushtet, ka ardhur me pjesën e varfër të popullësis të në përkëmbur nga elitat evropianiste, apo jo, dhe në këto raste sulmohet pra edhe për këtë arsye ideologjike shumë më fort. Kur bëhet fjalë për autokrat neoliberal që me një grusht oligarkës dhe krimin organizuar, si që kemi rastin edhe të Vučićit, do shta jo e shumë me krimin organizuar, apo edhe Gjukanovićit Maltzi, që janë dhe propërëndimor dhe nuk i kanë këto tendenca ideologike, atëhere janë shumë të pranuar. Unë këshu e mendojt, të në tova ka shpjegoj tani, nuk disë sa... Se s'kam, unë nuk mendoj kur, dhe as kush nuk duhet mendoj,
duke u nisur vetëm nga backgroundi që ka Shqipëria dhe backgroundi që ka Polonia, se sa disidencë ka pasur kolonizë në po marë Poloninë, se sa disidencë ka pasur Polonia edhe Ungaria, dhe sa kemi pasur ne në komunizm, se çfar trashëgimie kemi ne, që kanë më autokrat ata, se sa tatanët, ky Edi Rama sot, apo qove Sali Berisha dje. E me gjithë atë, nuk ka pasur reagime tila për arsye që tentohat shpigur.